Përshëndetje nderuar televizionistë, jemi në edicionin informativ këtu në News 24 bashkë me kolegen Daliana Sejdia, do t'ju njohim me zhvillimet më të fundit të ditës. Daliana, përshëndetje. Përshëndetje Klevin, përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, ju njoh fillimisht me titujt kryesor. Parlamenti rikthehet normaliteti, debatohen për reformën zgjedhore, Basha bllokon foltore, Nikola e përjashton. Qeveria mbyll alt kontroll. Harrohen 5 miliard lek kredit të taksa paguesve, nuk sqarohet se si do ju kthehen parat. Si të rishte rëshfetet e vis berberi në Shënjestër zbulon skemën për dorë të ish kompaninë e tij me parat bleu toka. Zyrtari i lartë amerikan në Kosovë takon Osmanin Shmang, takimin me kryeministrin Kurti Robinson, mbështesin strukturat e sigurisë. Shëba paraqet rezolut në Kosovë të OKB-s ku kërkohet armë pushimi me një herë shumë në Gaza, të lirohen pengjet e të ndihmohen civilët në zonat e luftës. Ju njohim tani më gjerësisht. Ka zgjatur shumë pak paqja në kuvend. Partia Demokratike akuzoi rithemelimin dhe majorancën se po bëjnë pazar në kurriz të reformës zgjedhore. Seansa u shoqërua me debatet forta mes deputetëve të majorancës dhe opozitës. Kryetaria e kuvendit, Nikola, u detyrua të ndërpriste seancën për shkak të Bashës, i cili bllokoi foltoren pas thirrjeve të Nikolës. Pavarësisht apelit të përsëritur, Basha nuk u largua nga foltoria, duke detyruar kryetaren e kuvendit të marrë vendimin për përjashtimin e tij. Nuk e kam dëgjuar ndonjëherë unë zotin Basha apo zotin Ali Bejaj që kur ishin ministra apo kur ishin majën e pushtetit demokrat, të ke ngritur qofte edhe një shqetësim të vetëm, sa i takon sistemit zgjedhor dhe nuk mund vish pas 18 vitesh dhe të kujtohesh këtu se nuk je pjesë e këtij sistemi e do ta kthesh përmbys sistemin. S'mund ta bësh këtë dhe nuk mund ta akuzosh ne që po duam të bëjmë një reformë zgjedhore në kokë tonë. Ne pikrisht e ngritëm atë komision ad hoc të reformës zgjedhore për të gjetur dakordsinë dhe për të ardhur aty me opsione që janë afër të dyja forcave politike, por edhe arsye së të gjithë deputetëve. Ne jemi aty patjetër për të adresuar rekomandimet e Odirit. Riktheuni pak diskutimeve që kemi bërë në korrik dhe shtator të 2023-shit. Kemi kërkuar të mbajmë përgjegjës ata që për turpin e tyre, për dembelizmin e tyre, e bllokuan për 2 vite reformën zgjedhore. Dhe kishte absolutisht një pazar të qartë që në limitet e kohës zgjedhjes ardhshme mos i ofronin shqiptarve ata që ata vërtet presin. Presin zgjedhje të lira dhe të ndershme. Në dhjetor të 2022-shit është depozituar paketa e parë që adresonte rekomandimet e OSBE Odirit. Zoti Çuçi bën sikur nuk e di që që në atë kohë Komisioni Reformës ka pasur produktin e vetë. Po unë e di më që ju nuk e doni. Po si mund të ketë konsensus me ju për interesat e shqiptarve? Ju e doni ta vidhni votën mërë. Këtë e di unë. Por ama ka dy vendime gjykatës kushtetuese që ju detyron juve që të bëni listat e hapura. Ka një vendim të gjykatës kushtetuese që jep të drejtën diasporës. Ka marrë dhumë për pazar me ju. Absolutisht jo, pazar i gjerë gjiku tjetër. A në fakt, jo është arsyeja se përse dështoj edhe Komisioni Reformës. Pritet pazar. Nuk keni për të pasur pazar nga ne. Kur? Kur? Sot mbaron afati i një komisioni që ka zgjatur ndoshta më shumë se asnjë komision tjetër bipartizan zgjedhor. Dhe për fat keq, po presim produktin përfundimtar të këtij komisioni, por që duket nga deklarimet e zotit Ali Bej që nuk do ketë një produkt përfundimtar, për vetë mendësinë se si e kanë trajtuar këtë komision bipartizan. Zoti Ali Bej vetë tha edhe sot që produkti i këtij komisioni do ishte dokumenti që ne kemi dorëzuar në parlament. Çfarë
Çfarë komisioni bipartizan, konsensual, mund ngrihet mbi këtë premisë? Kur Pakica vjen me një draft, e dorëzon në parlament, në komision dhe thot, këto janë kushtet tona, po doni merni, po doni leni. Dhe ndoshta këtu është burimi i dështimit të këtij komisioni. Tani gënjeshtra i ka hedhur thellë rënjët në këtë sallë. Natyrisht në kohën e mbetur këtij parlamenti, kjo nuk është arsye që ne të heqim dorë nga përpjekja, por t'ju drejtuar shqiptarëve me një pyetje thjesht. Çfarë i shërben interesit tuaj? Zoti Pasha, do ta ndërpres fjalën. Nuk mund të vazhdosh, jo, nuk mund të vazhdosh pafund me të njëjtën argument. Tere edhe një herë zoti Pasha, ju lutem ju kërkoj edhe një herë të lironi foltoren. Ju lutem të lironi foltoren. Atëre jeni përjashtuar nga seanca për zaptim foltore. Jeni përjashtuar nga seanca për zaptim foltore. Qeveria nis procedurat për mbylljen e kompanisë publike të kontrollit ajror Alp Control, duke ja kaluar përgjegjësitë një agjencie të re shtetërore për të cilën ka hartuar një projekt ligj të posaçëm. Rrjeti i gazetarëve Birn shkruan se kjo lëvizje përkon me bllokimin e llogarive të Alp Control në Belgjik me kërkesë të sipërmarrësit italian Francesco Becchetti, i cili ka fituar një arbitrazh prej më shumë se 100 milion euro kundër shtetit shqiptar. Qeveria shqiptare ka vendosur të prish kompaninë e shërbimeve të fluturimeve ajrore Alp Control SHA dhe të krijojë një entitet të ri në vend të tij. Një vendim për të cilin zyra e kryeministrit nuk ju përgjigj kërkesave të rrjetit të gazetarëve investigativ Birn për koment, por që duket se lidhet me bllokimin e llogarive të Alp Control SHA në Belgjik me kërkesë të Francesco Becchettit dhe kredive me vlerë 5 miliard lek që qeveria i ka dhënë kompanisë nga paratë e taksa paguesve. Manovra nuk shpjegon se si parat e bllokuara gjatë viteve 2021, 2022 dhe 2023, që arrin në 10 milion euro, do të mund të zhbllokohen dhe as nëse kredia prej 5 miliard lekësh do të mund apo jo të kthehet taksa paguesve. Gjithsesi, projekt ligji i publikuar së fundmi në faqen e Kuvendit të Shqipërisë thotë se të ardhurat e agjencisë zëvendësuese të Alp Control do të duhet të përdoren ekskluzivisht për mbulimin e kostove, një hile juridike që sipas relacionit nuk kupton se këto fonde do të jenë imune për kundrejt kërkesave për bllokim. Projekt ligji është firmosur nga zëvendës kryeministre Abelinda Balluku. Transformimi i Alp Control SHA në agjenci duket se e përbën njëkohësisht edhe një faliment të pashpallur të kompanisë në pronësi publike, llogaritë së cilës janë bllokuar që prej 3 vitesh dhe të ardhurat e së cilës duket se janë konfiskuar nga sistemi gjyqësor belg për shkak se qeveria shqiptare refuzon të paguajë një gjobë gjyqësore që i ka vendosur një gjykatë ndërkombëtare arbitrazhi për sekuestrimin nga qeveria shqiptare të aseteve të biznesmenit kontroverz italian Francesco Becchetti. Projekt ligji thotë se të ardhurat që enti i ri do të ketë nga aktiviteti i vet duhet të përdoren ekskluzivisht për qëllimet e ekzistencës së entit, dhe se këto të ardhura gëzojnë imunitet nga urdhrat e ekzekutimit. Projekt ligji thot gjithashtu se kompania Alp Control SHA prishet pa kaluar në likuidim, ndërsa një audituës ligjor do të caktohet për të kryer procedurat e nevojshme. Nuk është e qartë nëse hilja e shpalljes së të ardhurave të Alp Control, e cila është imune ndaj konfiskimeve, do të mund të shpëtoj entin e ri nga urdhra bllokimit të ngjashëm me atë të lëshuar nga gjykatat belge. Qeveria shqiptare i ka dhënë dy kredi aktualisht kompanisë Alp Control me vlerë totale 5 miliard lek. Projekt ligji dhe relacioni nuk bëjnë të ditur se si kjo kredi, edhe nga paratë e taksa paguesve, do të mund të shlyhet nga kompania Alp Control. Agjencia për media dhe informime e qeverisë nuk ju përgjigj pyetjeve të Birnit nëse synimi kryesor i projekt ligjit ishte për të shpëtuar Alp Controllin nga Gjoba Becchetti. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se nuk do të paguajë gjobën prej 108 milion euro të vendosur nga gjykata ndërkombëtare e arbitrazhit në favor të biznesmenit kontroverz italian për konfiskimin e palishëm të televizionit Agon Channel nga autoritetet shqiptare në vitin 2015. Por ndryshe nga sa pretendon Rama, pagesat po bëhen përmes llogarive të kompanisë publike Alp Control pranë organizatës Eurocontrol, duke e vënë këtë kompani në rrezik falimenti. Gjatë vitit 2022, ashtu si edhe gjatë vitit 2021, shoqëria nuk ka arkëtuar asnjë të ardhur nga shërbimi en route dhe terminal charge, si pasojë një vendimi të gjykatës së shkallës së parë të Brukselit për ngrirjen e llogarive të Alp Control SHA pranë organizatës Eurocontrol. Thuhet në raportin e Alp Control mbi bilancin e vitit 2022.
Totali i këtyre shumave të bllokuara deri në dhjetor 2022 ishte 6.75 miliard lek, mbi 60 milion euro me kursin e kohës. Shuma e bllokuar besohet se është shtuar me të ardhurat e vitit 2023 dhe të muajve të parë të vitit 2024. Prokurorët e SPAK kanë zbuluar skemën sipas tyre me të cilën Evis Berberi të rishte parat e marra rishvet. Edhe pse ishte zyrtar i lartë, ai përdorte ish kompaninë e tij për të marrë fonde publike dhe parat e përfituara. Me to bleu tok pranë Petrelës. Në dosjen e dimore janë administruar dhe komunikimet me mesazhe mes kreut të ARSH-s dhe ortakëve të tij, ku flitej për tendera dhe peshqeshe. Evis Berberi, drejtori përgjithshëm i Autoritetit Rrugor Shqiptar, i cili u arrestua për korrupsion e pastrim parash, përfitoi milione lekë nga shoqëria Dam, të cilën sipas SPAK e zotronte në mënyrë të tërthortë. Pas shitjes së kuotave të kompanisë Dam te shtetasia Brunilda Buli më datë 31 janar 2019, edhe pse nuk ishte më aksioneri kësaj kompanie, Evis Berberi është konstatuar që në periudhën 7 shkur 2019 deri më 10 shkur 2020 ka tërhequr para kesh nga llogaria e kësaj shoqërie me vlerën 1.930.000 lekë. Si dhe 75.100 euro, thuhet në dosje. SPAK arrin në përfundimin se zyrtari i lartë është pronari de facto i kompanisë, referuar mesazheve të zbuluara në celularin e Ervis Lamit, një prej dy biznesmenëve të arrestuar. Në dosjen voluminoze janë zbardhur mesazhet e shkëmbyera mes Berberit, Ervis Lamit, biznesmeni tjetër të arrestuar Walter Begaj, i kompanisë Net Group dhe Brunilda Bulit. Në një nga mesazhet, Ervis Berberi i dërgon SMS Ervis Lamit. Të duhet vërtetimi nga OSHE? Më dërgo kontrata, libreza dhe ID të Valterit. Ti bëjmë dhe vete i merë. Një tjetër mesazh, Ervis Lami dërgon një foto Berberit ku shihet një automjet dhe i shkruan: "Të lash peshqesh një palsyze." Mes tre të arrestuarve dhe Brunilda Bulit ka qindra mesazhe të zbardhura në dosjen hetimore, ku ata flasin për tendera. Ervis Berberi akuzohet se firmosi 6 tendera në favor të ish ortakut të tij Walter Begaj, 3 prej të cilve kur ishte në krye të Agjencisë së Eficiencës së Energjisë dhe 3 kur drejtonte Autoritetin Rrugor. Me parat e dyshuara si rishvet, ai investoi dhe bleu sipërfaqe të mëdha toke në fshatin Mangull të Tiranës. Ecim më tej me informacionet, qeveria synon të realizojë objektivin për pagën mesatare 900 euro brenda vitit 2024. Nga foltoria e kuvendit, Ministri i Financave Ervin Mete njoftoi rritje pagash për disa kategori të administratës, mes të cilve punojësit e arsimit dhe të shëndetësisë. Ministri i Financave Ervin Mete njoftoi rritje pagash për disa kategori të administratës. Nga foltoria e kuvendit, ministri Mete theksoi se brenda muajit të ardhshëm do detajohet vendimi për rritjen e pagave për punonjësit e sektorit publik. Buxheti 2024 do të vijojë mbështetjen për rritje domethënse të pagave, duke bërë të mundur që brenda vitit 2024 të realizohet objektivi vendosur për një nivel pagë mesatare prej 900 euro në muaj, dhe brenda muajit të ardhshëm pritet që të finalizohen VKM-t që do të detajojnë këtë rritje pagash, duke filluar nga një koriku i vitit 2024. Buxheti 2024 parashikon rritjen e mëtejshme për mjekët e përgjithshëm, infermierët dhe punojësit e tjerë të shëndetësisë, mësuesit në arsimi parauniversitar, forcat e rendit të mbrojtjes, si dhe punojësit e niveleve zbatuese administratës qendrore. Gjithashtu, siç është theksuar, synojmë të mbështesim rritjen e pagave edhe për punojësit e pushtetit vendor. Sektorët e arsimit dhe shëndetësisë do të vijojnë financohen nivelin 3% të prodhimit brendshëm bruto, duke mbështetur jo vetëm rritjen e pagave për arsimtarë dhe punojësit e shëndetësisë, por edhe përmirësimin e mëtejshëm të infrastrukturës arsimore, spitalore për shërbime cilësore për qytetarë. Për sektorin e mbrojtjes, për herë të parë, siç është theksuar, arrit objektivi madhor lidhur me angazhimin e marrë në kuadër të NATO-s duke çuar buxhetin e mbrojtjes në 2% të GDP-s. Dhe ky buxhet do të financojë rritjen e nivelit të pagave personelit ushtarak, si dhe modernizimin e forcave të armatosura në armatime dhe pajisje. Ministri Ervin Mete tha se në buxhetin e vitit 2024 do të realizohet indeksimi mëtejshëm i pensioneve, si dhe do të ketë një mbështetje në vlerën e 4 miliard lekëve për biznesin fason. Nisur nga reagimet e shumta për largimet nga puna në radio-televizionin shqiptar, pas marrjes së drejtimit nga Alfred Peza, deputeti socialist Erjon Braçe kërkon që Komisioni Parlamentar i Medias të marrë informacion mbi situatën. Sipas tij, në radio-televizionin shqiptar është sonuar fort marrëdhënia njerëzore. Deputeti Erjon Braçe ka reaguar për largimet masive nga puna nga televizioni publik shqiptar pas marrjes së drejtimit nga Alfred Peza. Në një komunikim në Facebook, Braçe thotë se për të imjeteve, pajisjeve, teknologjisë, studiove, radio dhe televizioni janë njerëz dhe marrëdhënie njerëzore, ku këto të fundi sipas tij janë cënuar fort.
Ajo që më ka shqetësuar në reagime masive gjatyre dy ditëve të fundit, ka të bëjë me marrëdhëniet njerëzore. Brenda këtij mediumi. Shikoni, unë mendoj që radio dhe televizioni janë njerëz. Ajo që dua të them me zë të lartë, nga reagimet që kam parë, marrëdhënia njerëzore në radio dhe televizion është cënuar rëndë. Shikoni, e kuptoj që ajo media mund të ketë pasur shumë njerëz në punë, ajo media mund të ketë ende shumë njerëz në punë, një pjesë edhe pa produkt, pa rezultat të punës në mirë funksionimin e institucionit. Por, edhe kur hiqen njerëz nga puna, duhet dinjitet, duhet respekt. Jo thjesht për ligjet në fuqi, por respekt njerëzor radhë parë. Braçi kërkon që Komisioni Parlamentar i Medias të marrë informacion mbi situatën për të nxjerrë të vërtetën, që Komisioni i Medias si kuvendit ta ketë si informacion, ta marrë si informacion, ta analizojë si informacion, ta shqyrtojë. E vendos pikat mbi i për të vërtetën. Këshillin mbikëqyrës i Bankës Shqipërisë mbajti të pandryshuar normën bazë të interesit në nivelin 3.25% për shkak të situatës të stabilizuar me çmimet e konsumit. Guvernatori Gent Seko tha se vëllimi i aktivitetit ekonomik do të rritet më tej, ndërsa rënja e inflacionit ka tejkaluar pritjet e Bankës Qendrore. Rënja e inflacionit ka tejkaluar pritjet e Bankës së Shqipërisë. Nisur nga kjo, por edhe nga informacionet e analizuara që tregojnë se ekonomia shqiptare ka vijuar të rritet gjatë 2-3 mujorve të fundit. Këshilli mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë la të pandryshuar normën bazë të interesit për lekun. Ky parashikim faktorizon pritjet tona për një ecurim më të balancuar të kërkesës dhe të ofertës në ekonomi, për stabilizimin e çmimeve të produkteve ushqimore në tregun vendas, si dhe për normalizimin e normës inflacionit në ambientin e huaj. Në veçanti, intensifikimi i mundshëm i tensioneve geopolitike mund të çojë në rritjet e inflacionit, ndërsa rënja e mëtejshme e çmimeve të ushqimeve në tregjet e brendshme dhe të huaja mund të sjellë nivele më të ulta inflacioni në vend. Bazuar në sa më sipër, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë në mbledhjen e sotme vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë të interesit në nivelin e 3.25%. Guvernatori Seko shtoi se për momentin nuk do ndërhyet në politikën monetare, por situata do të mbahet në vëzhgim. Ai shtoi se tregjet financiare paraqiten të qeta, me likuiditet të bollshëm dhe prime të ulta rreziku. Përditësimi i parashikimeve rikonfirmon pritjet e Bankës së Shqipërisë për rritjen e mëtejshme të ekonomisë dhe sugjeron stabilizimin e inflacionit rreth objektivit 3% gjatë vitit 2024 në vijim. Shohim të tjera zhvillime, shqiptarët po vijojnë të largohen me ritme që janë ndër më të lartat në botë, duke u drejtuar në shtetet e bashkimit evropian për të kërkuar azil. Të dhënat e Eurostat tregojnë se Shqipëria në vitin 2023 ishte e treta në botë për numrin e aplikimeve për azil në raport me popullsinë. Shqiptarët po vijojnë të largohen me ritme që janë ndër më të lartat në botë në raport me popullsinë, duke u drejtuar në shtetet e bashkimit evropian për të kërkuar azil. Ndonse ritmet e ikjes u ngadalsuan disi në vitin 2023, sërish mbeten tepër të larta, në një vend që sot zyrtarisht ka rreth 2.7 milion banor, por të sakt këtë shifër do ta tregoj vetëm censusi që pritet të publikohet në qershor. Sipas Eurostat, vjet ishin 9.145 shtetas shqiptar që aplikuan për azil në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Thënë ndryshe, pati 331 aplikime për 100.000 banor, nga 17 aplikime për 100.000 banor që është mesatare e gjithë aplikimeve në Bashkimin Evropian. Të dhënat e Eurostat tregojnë se Shqipëria është e treta në botë për aplikimet e larta për azil në raport me popullsinë. Në vend të parë është Siria, një shtet që prej vitesh vuan pasojat e luftës civile, ndërsa e dyta është Gjeorgjia. Gati gjysma e aplikimeve janë për në Gjermani, të ndjekura nga Franca dhe Italia. Kosova u rendit e 12-ta në botë me 162 aplikime për 100.000 banor. Aplikimet për azil pritet të shtohen ndjeshëm këtë vit pas heqjes së vizave me vendet e Bashkimit Evropian. Të dhënat Eurostat tregojnë se Franca vjen të jetë vendi më i preferuar për shqiptarët për të kërkuar azil, ndërsa Gjermania renditet e dyta.
Një raport i fundit i Kombeve të Bashkuara që mat cilësinë e jetesës përmes indeksit të lumturisë, gjeti se Shqipëria mbetet në shtetet më të palumtura në Europë duke lënë pas vetëm Turqinë. Vlerësimin më të ulët Shqipëria e merr në treguesin e perceptimit të korrupsionit. Për afro një viti, disa familje në rrugën Jordan Misja në kryeqytet po vuajnë bllokimin e kanalizimeve të ujrave të zeza. Banorët shprehen se kanë bërë disa ankesa në institucionet përkatëse, por sërish ky problem nuk ka marrë zgjidhje. Më shumë se 10 familje në rrugën Jordan Misja vuajnë prej muajsh bllokimin e kanalizimeve të ujrave të zeza. Situata sa vjen e bëhet më shqetësuese për këta banor me ngritjen e temperaturave. Si që shikoni dhe vetë, shtëpia ja ku eshtë, të fund e zhot në ujtë, ja e prego fakti, s'kam që a them shumë. Pra tur pa gjithë zes, as nuk po lajmë, as nuk po bajmë, se më nga delë ujti, mojnë e shpit, të ujra vetë zesa. Kanal ish blokuar në tubin kryesor, është vën një shtyll elektrike, dhe aty është thyrë në një tub në ato të mdhaja, edhe aty është gati për në hyrë brenda në shpinë katë partë mbushet me ujë. Ata shprehen se kanë bërë disa ankesa në institucionet përkatëse, por fadromat që kanë shkuar për ta rregulluar e kanë përkeqësuar mëtej situatën. E kanë hapë me makinë me ato tubat e këtë gjonat dhe përfundimisht tashi erdhen për të bërë kanalin për ta riparuar tamam si duhet, e thin tubin komplet dhe shkarkojnë dy makina me zhavor edhe e zon kanalin komplet. Ato e kanë bllokuar më keq se sa e kanë hapur. Erdhen herë ato makinat e mëdha sikur e hapën pak. Kaloi një asnjë muaj, një muaj gjysmë dhe filloi përsëri u bllokua kanali. Në këtë situatë ku sipas tyre ujësillës kanalizimet nuk kanë marr asnjë mas, gjendja sa vjen e përkeqësohet. Kjo është kërkesa që kemi bërë radhën e parë. Dhe kjo është kërkesa që kemi bërë prapë radhën e ditë. Kjo është kërkesa që kemi bërë radhën e tretë me gjithë familjarët. Po kështu edhe kjo kërkesë që kemi bërë dhe me postë. Katër kërkesa gjithsej. Katër kërkesa gjithsej, e kupton dhe asnjë përgjigje. E pyetur nga News 24, Bashkia Tiranë konfirmon se është në dieni të këtij problemi dhe ka qenë në komunikim të vazhdueshëm me banorët, por për një zgjidhje përfundimtare kërkohet një investim i madh dhe jo një riparim. Për këtë arsye është hartuar një projekt që është në fazë tenderimi dhe pritet të fillojë shumë shpejt puna për rindërtimin nga e para të rrjetit të kanalizimit në këtë rrugë. Banorët e lagjes Driz në Fier protestuan kundër projektit për linjën 400 kV Maqedonia e Veriut Elbasan Fier pasi janë të pakënaqur me dëmshpërblimet. Ata penguan në rrethimin e zonës për zbatimin e projektit pasi e cilësojnë qesharak dëmshpërblimin dhe pretendojnë se ka gabime edhe në matjen e sipërfaqeve të tokave. Kjo janë dhe rjetate, kur marim lekët është rjetati. Kemi marrë si lekëne, na ipni ato që ata kojnë dhe vazhdojnë punët. Me tensione u shoqërua ndërhyrja operatorit të sistemit të transmetimit për rrethimin e sipërfaqes me ullinj për vijimin e projektit për linjën 400 volt Maqedonia e Veriut Elbasan Fier, financuar nga Banka Gjermane për zhvillim KFV. Ky projekt shtrihet në një sipërfaqe prej 400.000 metra katror, ku preke 21 fermer, 8 prej të cilëve tokat e tyre kanë të kultivuara me ullinj 20 vjeçar. Ata penguan rrethimin e zonës për nisjen e projektit, pasi nuk janë të kënaqur me dëmshpërblimet. Mua më duhet çaj në xhepin tim. Kam shëruar unë. Ja mundu për të informuar ty. Letrat. Ja mund. Letra. Përveç se cilësojnë qesharak dëmshpërblimin për rënjë ulliri, banorët pretendojnë se ka gabime edhe në matjen e sipërfaqeve të tokave të tyre. Këto toka janë ndarë me ligjin 7501 dhe pjesa më e madhe banorëve zotërojnë aktin e marrjes në pronësi, por jo certifikatën e pronësisë, gjë që ka sjellë edhe pamundësinë e dëmshpërblimit. Nuk kemi rënë dakord asnjëherë me OST-n. OST-ja pretendon që i ka dokumenta të rregullta, por OST-ja duhet plotësojë një herë kërkesat tona. Edhe pasaj të vit marullin. Nuk e kanë bërë tok ulliri, e kanë bërë tok gruri, ose me çmimi që kanë dhënë ata, që nuk kanë vlerësuar ulli. Po kanë vlerësuar një shumë kaq lek. Dhe këtu nuk janë bërë matje tamam. Ne na kanë dhënë një çmim ata, pa çmim qesharak. Shteti nuk po na i vlerëson ashtu që si është për të vlerësuar, për një çabuk. 5000 lek rrenja. Se një ulli është shitur 500000 lek. Ullirin e kam rritur si ajo nena që rrit fëmijën. Ulliri është 20 vjeçar. Drejtori i projekteve të jashtme në OST premtoi ndihmë për banorët në etapat e aplikimit për plotësimin e dokumentacionit të sakt. Nuk po mohojmë asnjë gjë. Gjithçka është firmosur, gjithçka është vullosur, VKM-ja. Aq më tepër që pal, jo pjesë, por pal në zhvillimin e projektit është Banka Gjermane.
me një ndihmes, me një mbikëqyrje të plot në çdo milimetër të projektit. Janë të lutur të gjithë të prekurit nga projekti të paraqiten, siç e parashikon ligji shqiptar, të dorëzojnë dokumentacionin përkatës që vërtetojnë pronësinë mbi truallin, i firmosim gjithë bashkë me të gjithë palët, ta zbardhim të gjithë situatën, të çdo gjë është e sqaruar, e kryer, e përfunduar. Edhe më herët banorët e kësaj lagje kanë protestuar për të kundërshtuar projektin, duke mos u dakordsuar me vlerën e dëmshpërblimit, të cilin e kërkojnë para nisjes së punës. Shkëputëm tani për një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish në edicionin informativ. Rikthehemi në studio, do të shkojmë tani me pamje drejt për drejtë nga selia e Partisë së Lirisë. Kreu i saj, zoti Ilir Meta, është në një konferencë për shtypën ligjit të bashkimit në Bashkimin Evropian. Kosova, edhe pse një shtet shumë më i ri dhe me një buxhet gati dy fish më të ulët se Shqipëria, rezulton të ketë tregues 4 fish më pozitiv se sa ne në raport me largimin e qytetarëve nga vendi. Dhe kjo ndodh si rezultat i masave efektive ekonomike dhe sociale që ka ndërmarë qeveria atje për të frenuar maksimalisht largimin e qytetarëve. Kjo diferencë e madhe me Kosovën ekziston sepse në Shqipëri shpopullimi është i qëllimshëm dhe është një pjesë e rëndësishme e agjendës antikombëtare të Edi Ramës dhe Rilindjes që po bëjnë gjithçka për largimin e shqiptarëve, sidomos të trinjve, të trurit dhe të forcave më krijuese. Degradimi demokratik i vendit, që ecën gjithmonë paralelisht me rënimin ekonomik, sigurisht që kërkon të vrasë shpresën për qindra mijëra shqiptarë dhe të vazhdoj të prodhoj këtë shpopullim dramatik. Një tjetër raport i fundit i Kombeve të Bashkuar, që matë cilësinë e jetesës përmes indeksit lumturisë, verifikoi se Shqipëria mbetet një ndër shtetet më të palumtura në Europë dhe padyshim vendi më i palumtur në rajonin tonë. Vlerësimin më të ulët, Shqipëria e merë pikrisht në treguesin e perceptimit të korrupsionit me vetëm 0.029 pik, ku pa dyshim pyetja kryesore lidhet me përhapjen e korrupsionit në qeveri. Si pas ti raporti, shqiptarët mendojnë se nuk kanë shumë mundësi zgjedhje në jetë, po kështu niveli i ulët i perceptuar cilësisë së jetesës duket se është arsye kryesore, sepse shqiptarët, sidomos të rinjtë, po vijojnë të ikin nga vendi me ritme që krahasohen me shtetet që janë në luftë ose në konflikte civile. Përballë kësaj situate tepër dramatike, qeveria nuk ka marrë asnjë masë për të frenuar largimin e shqiptarëve, në veçanti të trinjve, të intelektualëve, të profesionistëve dhe të fuqisë punëtore më të kualifikuar. Të dhënat e Eurostatit bëjnë të ditur se rreth 78% e totalit të aplikimeve në Brazil janë nën moshën 34 vjeç, pra forca më aktive dhe më premtuese e vendit, e familjeve dhe shoqërisë shqiptare. Ndërkohë, Italia, një ndër vendet më të zhvilluara të Bashkimit Evropian, ku pagat dhe pensionet janë disa herë më të larta se në vendin tonë, ku zhvillimi ekonomik dhe standardet e demokracisë nuk kanë asnjë lidhje me ne, ka marrë së fundi masa efektive për të frenuar largimin e qytetarëve të saj, sidomos nga jugu i vendit. Konkretisht, Ministria e Shëndetësisë Italiane ka propozuar zbritje deri në 90% të taksave për të gjithë mjekët në mënyrë që të frenoj largimin e tyre nga Italia. Ndërkohë të gjithë e dim se si u sol së fundmi Edi Rama dhe Rilindja me studentët e mjekësisë duke miratuar një vendim arbitrar dhe antikushtetues të pengmarjes së diplomave në mënyrë që krizën e shëndetësisë falas dhe të korrupsionit skizofrenik në shëndetësi dhe kolapsin e plot të gjithë sistemit shëndetësor t'ua kalonte pikërisht mjekëve. Për të mos folur pastaj për taksën më të fundit deri në 23% kundër profesionistëve, që është një tjetër goditje që u bëhet të forcave më kryuese, më produktive në vend me qëllim nxitjen e largimit të tyre nga vendi. Dhe natyrisht që të gjitha këto të dhëna tregojnë qartësisht se zhvillimi ekonomik i vendit shkon vetëm në interes të një klientele rreth Edi Ramës dhe qeverisë së tij dhe është
një zhvillim i cili pocënon gjithnjë e më shumë standardin e jetesës të shumicës së qytetarve shqiptar. Dhe që po trëndit në themelet e saj familjen shqiptare, që është edhe një nga qëllimet kryesore. Dhe me këtë rast kam kënaqësin të jap fjalën sekretares për fuqizimin e gruas Partinë e Lirisë, zonjës Ines Sheu, që të konfirmoj edhe njerë angazhimet tona në këtë drejtim. Faleminderit kryetar. Në Shqipëri, vajzat dhe gratë vazhdojnë të përballen me një normë më të lartë të papunësisë krahasuar me burrat. Sot, 47% e grave konsiderohen të punësuara, ndërsa për meshkujt është 60.1%, një hendek shumë i lartë krahasuar me mesataren europiane. Gjithashtu, një tjetër sfidë që përballen gratë në Shqipëri është mungesa e infrastrukturës dhe politikave të brendshme për balancën e punës dhe jetës së tyre personale. Shumë gra ndihen të detyruara të bëjnë zgjedhje midis të qëndruarit në shtëpi për të kujdesur për familjen dhe të punojnë jashtë shtëpisë për të siguruar mundësi të mira ekonomike. Kjo mund të rezultojë në një numër të lartë të grave të papuna, që përpiqen të përballen me detyrat e shumta në familje dhe detyrat profesionale, pa mbështetje të përshtatshme nga politikat dhe strukturat sociale. Sot, Partia e Lirisë është pranë çdo gruaje të papunë në Shqipëri, duke dëgjuar problem, duke qenë gjithnjë pranë e duke punuar ngushtë me shoqërinë civile për të mbështetur çdo nismë që ofron mundësi të shtuara punësimi për të gjitha gratë dhe vajzat shqiptare. Programi i rilindjes është shkatërrimi i familjes, sepse qëllimi i tyre është bërja e familjes shqiptare. Partia e Lirisë ka propozuar nisma konkrete për mbështetjen e vajzave dhe grave, që një herazi kontribojnë për forcimin e familjes. Propozimet e Partisë së Lirisë për familjen janë: nënat me dy dhe më shumë fëmijë të diferencohen në taksimin mbi pagën dhe të ardhurat, të jepet paga e plot për një vit kalendarik për lejet e lindjes, të mbështeten me kredi deri në 20.000 euro me interesa të subvencionuara nga shteti çiftet e reja, të mbështeten me grante deri në 20.000 euro si përmarrësit e ri deri në moshën 25 vjeç, që krijojnë biznese sociale dhe startupe, të trefishohet bonusi i bebes, të krijohet shporta e bebes me ushqimet bazë dhe artikuj të higjienës, për të cilat të bëhet rimbursimi deri në 10% me TVSH sipas faturave të blerjes. Faleminderit Ines, atëherë jeni të ftuar. Osman Stafa, News 24. Zoti Meta, në lidhje me zhvillimet më të fundit politike dhe sa i takon asaj që pritet të jetë edhe çështja kryesore e debatit politik, reforma zgjedhore. Partia e Lirisë, cilat ka objektivat e saj kryesor në nën komisionin e reformës zgjedhore sa i takon votës e migrantëve, sistemit zgjedhor dhe hapjes së listave? Pyetja e parë. Po, faleminderit zoti Osman. Partia e Lirisë mendon se problemi themelor në çështjen e zgjedhjeve është pikërisht inkriminimi i qeverisë në gjitha proceset zgjedhore, i vërtetuar nga të gjitha raportet, sidomos ai i zgjedhjeve të 25 prillit, zgjedhjeve të fundit parlamentare dhe i zgjedhjeve të fundit 14 majit vendore, të cilat nuk janë adresuar as pak deri tani dhe në mënyrë të qëllimshme. Sa i takon objektiveve tona, absolutisht Partia e Lirisë është për të garantuar urgjentisht votën e emigrantëve, sepse janë ata që praktikisht po mbajnë Shqipërinë dhe familjet shqiptare, janë ata që po mbajnë prindërit e tyre që i kanë këtu, me ato pensione skandaloze dhe të afërmit e tyre, janë ata që po goditen edhe më shumë nga kursi kriminal i deformuar i euros dhe dollarit me lekun,
dhe naturisht që ne do të bëjmë çdo gjë për të garantuar votën e tyre në zgjedhjet që sapo vijnë. Së dyti, absolutisht Partia e Lirisë ka qenë gjithnjë e hapur për lista të hapura dhe të hapura në mënyrë reale, jo me truke të cilat praktikisht nuk i shërbejnë për zgjedhjes vërtet të qytetarve për deputetin apo për deputeten që ata preferojnë më shumë edhe brenda forcës politike të cilën ata e mbështesin apo e votojnë. Zoti Meta, ish kreu i ARSH-s Servis Beberi ndodhet nën pranga tashmë nga SPAK pas akuzave për pastrim parash dhe korrupsion të miliona eurove për vetësim që ai ka dhënë kompanisë së tij. Si e komentoni ju mos reagimin e eksponentëve të lartë ministrisë apo edhe kryeministrisë sa i takon këtij rasti që deri tashmë nuk ka pasur asnjë reagim publik? Mendoj se e gjithë qeveria dhe gjithë shteti duhet të kishin qenë tek e ura e rrugës Korçë-Ersek, që ka rënë në një mënyrë skandaloze, për të cilën kryeministri vetë premtoi se do inaugurojë së shpejti rruga, dhe falë Zotit që rruga ra dhe pa kaluar autobus apo makina të tjera për të dëshmuar se rilindja qëllimisht i fryn kosot e rrugve, jo vetëm për të vjedhur, por për të vjedhur në një mënyrë edhe mizore, duke rrezikuar edhe sigurin e qytetarve, sepse unë e paraqitura atë që do të ndodhte, apo që mund të ndodhte me këtë rrugë, një javë përpara se të ndodhte nga Shkodra publikisht, edhe përmes televizionit tuaj dhe gjithë të tjerëve. Sepse ishte evident, është i qartë kushdo që ka kaluar atje, apo kushdo që bën në këtë rrugën e Kardiqit, domethënë, se si tundet e shkundet makina. Dhe isha vetë këto dy ditë, sepse për herë të dytë ndodhi një tjetër shëmbje e dytë, dhe u bë një përpjekje e madhe për ta izoluar nga mundësia që qytetarët të informoheshin për këtë skandal tjetër, dhe me këtë rast pashë edhe shëmbjen e parë. Dhe ishte një gjë e tmerrshme, sepse atje duket shumë qartë që nuk ka shtresa, nën shtresa, nuk ka gur, nuk ka çakull, nuk ka stabilizant, po kishte vetëm dhe, për të mos thënë kasht, edhe një tegel asfalt sipër. Një rrugë që normalisht duhet shqepur nga e para. Dhe unë nuk e di, mirë ata që e kam bërë, po kush është ai supervizor që ka firmosur për të marë për sipër një rrugë të tillë, për të certifikuar punime të tilla. Supervizorët kanë një rëndësi shumë të madhe në këtë proces. Por është e qartë se rrugët janë mënyra, instrumenti se si rilindja të vjedh dhe të zhvas sa më shumë shqiptarët në emër të gjoja investimeve publike. Kush? Nuk kemi pse të presim distancime të tilla kur dihet që të gjithë këta persona janë thjeshtë bedela të një korrupsioni i cili drejtohet, komandohet drejt për drejt nga vetë Edi Rama. Dhe sa herë ti i duhet për të devijuar vëmendjen nga skandale të tjera, sakrifikon me regji persona
të caktuar në nivele drejtorësh, në nivele ministrash, apo edhe vetë zëvëndës kryeministrin e ti. Zoti Meta, ju e thatë ishit vetë në teren në rrugën Korçë-Sek për të paratyr shëmbjen e dytë, ndërkohë nga ana tjetër keni hedhur akuza për rrugën e Arbrit, e cila është një tjetër rrugë problematike, apo edhe për rrugë tjera të cilat kanë nisur prej vitesh por që nuk kanë mbaruar. Sa i takon jetës parlamentare tashmë që është rikthyer normalitetit? A kanë plan deputetët e Partisë së Lirisë të kërkojnë interpelancë apo llogari? Sa i takon abuzimeve që ju po thoni se ndodhin në rrugë për t'i kërkuar ministres e linjës interpelancë? Pas i diskutim për rrugën Korçë-Sek, do të ketë një interpelancë të posaçme, edhe do të shohim mundësit edhe për shumë çështje tjera, por ju dini që Partia e Lirisë ka qenë mjaft aktive, jo vetëm në denoncimin e këtij fenomeni, por edhe në shumë denoncime të bëra në SPAK, apo në institucionet e drejtësisë, ashtu sikur se ju e dini se Partia e Lirisë ka qenë viktima kryesore e lojrave dhe e të shtuquruar reformës zgjedhore, duke patur një përfaqësim krejtë shproporcional në raport me përkrajen që ajo ka patur edhe që ka, por është një fakt gjithashtu që deputetët e Partisë Lirisë kanë qenë dhe rezultojnë të jenë deputetët më aktiv në kuvendin e Shqipërisë përsa i takon propozimit të projekt ligjeve, të propozimit të amendamenteve, të diskutimeve apo të interpelancave. Kështu që edhe një herë për të përgjigjur pyetjes tuaj, më një herë do të ketë për rrugën Korçë-Sek një interpelancë nga ana e deputetëve të Partisë së Lirisë. Dhe pyetja e fundit, si e shikoni tentativën për ta kthyer alb kontrollin nga një shoqëri aksionere në një agjenci shtetërore? Kjo është një përpjekje për të fshehur përgjegjësitë penale të Edi Ramës dhe gjithë atyre të cilët të përzun në mënyrë të dhunshme Beketin në kundërshtim me të gjitha ligjet, në kundërshtim me të gjitha garancitë ligjore që ky investitor kishte marrë nga shteti shqiptar për investimet që ai kishte bërë. Dhe është një përpjekje për të fshehur faktin që është Edi Rama përgjegjësi kryesor që po penalizohet qytetari shqiptar, taksapaguesi shqiptar, sepse bllokimi këtyre llogarive të alb kontrollit të jashtë vendit si rezultat i vendimit të gjykatave ndërkombëtare, të cilat nuk i kontrollon dot Edi Rama siç i kontrollon këtu, pa dyshim që nuk mundet kursesi të fshihet me këto manovra. Por do të diskutohet kjo çështje në parlament dhe besoj se të qëndrimet do të jenë edhe më të qarta, edhe më kompetente kur të vijë ky projekt ligj. Faleminderit. Faleminderit. Ndoshëm kreu në Partisë Lirisë zotin Ilir Meta në këtë konferencë për shtyp, të cilën e kishte thirrur për të denoncuar largimin masiv shqiptarëve, ndërkohë që më pas ju përgjigjit dhe pyetjeve të kolegëve. Ne do të shkëputemi sërish për një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak me informacione të reja. Rikthehemi sërish së bashku për të juar me të tjera informacione. Edhe pse Strelca njihet si një nga fshatrat më të bukur në bashkinë e Maliqit, mungesa e investimeve dhe shërbimeve jetike ka bërë që banorët ta braktisin atë për një jetë më të mirë. Mungesa e rrugës është një ndër motivet që banorët janë larguar dhe kanë mbetur rreth 300 nga 1600 banorë që numëroheshin dikur. Strelca është një nga fshatrat më të bukur në bashkinë e Maliqit, por edhe pse ka shumë burime ujore, histori, klim të mirë, gjelbërim të pafundëm nga do që të kthesh kokën, në këtë zonë mungojnë investimet. Në hyrje të fshatit ekziston një tabel ku shpjegon atraksionet që duhen vizituar, por që t'i vizitosh ato, gjoja e parë që kërkon një turist janë rrugët, investime të cilat kanë munguar prej vitesh në këtë fshat. Po ka patur, do më thënë, largime kohët e fundit, do më që janë larguar drejt një jetë më të mirë në Tiranë, në Durrës,
disa emigrojnë jashtë shtetit. Njerëzit po mos patën rrugë, çfarë do bëjnë? Kryesoria është që duhet bërë rruga. Vetëm nëse bëhet rruga, këtu merr një zhvillim shumë të madh. Edhe turizmi, edhe fshati, edhe kjo duhet shrohet me asfalt që edhe këta që kanë ikur, do të kthehen këtu, të restaurojmë fshatin, edhe të bëhet një nga pika turistike, siç është Voskopoja, të kthehet edhe Streca. Bashkia se ka marrë akoma edhe sot për sipër që të bëj 2.7 kilometra rrugë. Po rruga është kryesore. Edhe dhe dorë shteti, tu ka qenë ambulanca me dy doktorë, farmacist, dentist, vini nga anës, rrini këtu 24 orë. Sot s'ka dy mamija në dy femire ato. Po su për rruga, do ikin sa se janë, s'ka s'bëjnë. Panorama e parë që të ofron qendra e fshatit është shkolla nënvjeçare Hodo Skënderi, në të cilën dikur kanë bërë mësim rreth 300 nxënës, ndërsa sot kanë mbetur jo më shumë se 20. Në këtë fshat shumë familje janë larguar, dikur numëronte mbi 1600 banor, por sot i kanë mbetur rreth 300. Kanë ikur në për qytete, jashtë shtetit, rrugë keqe shumë. Shkojnë njerëzit për të marrë, për vizitat e mjeku, për ashtu s'kanë nëse të udhtojnë. Është shumë vështirë. Edhe rruga është e keqe dhe larg qytetit jemi. Vetëm me investimet dhe projektet që janë premtuar për zhvillimin e kësaj zone, banorët do t'i rikthehen fshatit, e deri atëherë, kjo është ajo se çfarë gjetëm sot dhe po lem në këtë fshat. Banorët që presin investime të reja që ky fshat të rigjallërohet dhe pse jo të kthehet në shkëlqimin që dikur ka pasur. Treni i malrave që shkon nga Malësia Madhe në drejtim të Malit të Zi u bllokuar për disa orë për shkak të grumbujve të mbeturinave që qëndronin aty prej vitesh. Të shqetësuar nga kjo situatë që nuk merr zgjidhje, banorët kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme për pastrimin e mbeturinave dhe vendosjen e koshave. Grumbujt e mbeturinave në fshatin Borici i Madh janë aq të mëdha sa që kanë mbuluar edhe shinat e trenit. Në atë masa që u bën shkak që linja e kurudhore nga Malësia e Madhe në drejtim të Malit të Zi të bllokohej për disa orë. Banorët e fshatit kanë vite që përballen me këtë situatë, për të cilën kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme. Të vetme ndërhyrje që banorët thonë se kanë parë për pastrimin e mbeturinave është ajo gjatë kohës së zgjedhjeve. Midit rini për mbeturinë këtu se ishte skishe ka kalon, se ishte me e mushur krejt të dyshin atë ishin të mushura me të. Aktualisht s'u kanë pasur tash 3 vjet. Për botim është pastruar. Mytën e nuj e mbeturinë në plehna, në kësi popullit e nana. Kanë atëmin të jurit, lozin një pistake, pistaket e kanë blokua e kurullën krejt. Na për hote kishim dashtë kosha dhe nasi i kanë shumë në për lagje, në për rrugë gjithkon. Su një 10 djetë ka që i kanë bëjë këtë shpito, dhe me ka pas. Kur ka votime, këta pastrohen të aman si duen. Kërkojmë ka bashkia koshat, pastrojnë dhe në ven koshat aty dhe të vinë me regull me i marë. Mos na i lonë këtu, tu s'ka na pas ka shkur. Linja e kurudhore nga Shkodra në drejtim të Malit të Zi, në shumë pjesë të saj është bllokuar nga mbeturinat, ndërsa një shqetësim i madh është edhe mungesa e tabelave përkumbësore që kalojnë në shinat e trenit, që përbën rrezik të madh për ta. Shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish. Rikthehemi sërish së bashku në këtë hapësirë informative me një lajm të fundit ku SPAK ka mbyllur hetimet lidhur me aferën e incineratorit të Elbasanit ku akuzohet i zëvendës kryeminist Ben Ahmeta, gjithashtu dhe dy biznesmenët Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri. Do të lidhemi tani me kolegen ton Klodiana Lale për të mësuar më shumë detaje. Klodi, të përshëndes, cilat janë tani më akuzat zyrtare të SPAK ndaj ish zëvendës kryeministrit Zotit Ahmetaj? Përshëndetje Daljana, Prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka përfunduar hetimet dhe pritet t'i komunikojë akuzat i zëvendës kryeministit Arben Ahmetaj, i cili prej disa muajsh ndodhet në kërkim ndërkombëtar dhe sipas të dhënave të fundit ai ka kërkuar statusin e azilit politik në shtetin e Zvicrës. Paraprakisht avokatët e tij kanë konfirmuar se ishin ftuar ditën e sotme nga dy prokurorët e posaçëm Enkeleda Mjollnaj dhe Altin Dumani për t'ju komunikuar atyre akuzat për Zotin Ahmetaj, por pak minuta më parë përmes një bisedë
bisede telefonike me News 24, avokati Enrik Ligori konfirmoi se akuzat janë shtyrë për javën e arshme, që ka do thot që Arben Ahmetaj do të meret i pandehur javën e arshme nga SPAK dhe do të komunikohen zyrtarisht akuzat. Megjithatë, paraprakisht, përmes avokatëve është mësuar se për zotin Ahmetaj janë ngritur akuzat e korrupsionit në 6 raste pastrimit të parave, por edhe fshehjes së pasurisë në lidhje me aferën e inceneratorëve, sepse sipas të dhënave rezulton se ai ka përfituar rryshfet në formën e pasurive të paluajtshme, udhëtimeve, por edhe dhuratave të ndryshme nga bosët e inceneratorëve Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto. Po ashtu mësohet se janë ngritur akuza zyrtare edhe për Mirel Mërtirin dhe Klodian Zoton, dy bosët e inceneratorëve të cilët ndodhen në arrati prej muajsh, të cilët janë dënuar për aferën e inceneratorit të Firit dhe të Elbasanit, por duhet theksuar nga ana tjetër që janë shpallur sipas prokurorisë posaçme edhe pronarët de facto të inceneratorit të Tiranës për cilin po vijojnë hetime. Ndaj zotit Mërtiri dhe Klodian Zotos janë ngritur akuzat e pasrimit të parave, korrupsionit, por edhe akuzat të tjera dhe pritet po ashtu t'ju komunikohen përmes avokatëve të tyre me datë 26 mars. Avokati i Klodian Zotos, zoti Ardian Leka, deklaroi se ishte ftuar ditën e sotme dhe këtë deklaratë bëri për mediat. Nga ana e prokurorëve, sipas tij, i është komunikuar fakti se do të shtyhe komunikimi i akuzave për faktin se kishte problematika teknike. Ndërkohë që në këtë momente, në ambientet e prokurorisë së posaçme ndodhet avokati Ermir Beta, i cili mbron interesat e ish bashortes së zotit Ahmetaj Albina Mançka dhe pritet të kemi një komunikim nëse zonja Mançka është marrë ose jo e pandehur nga ana e prokurorisë së posaçme. Hetimet ndaj ish zëvendës kryeministit Arben Ahmetaj nisën kohë më parë nga një ekspertim i kompjuterit të Klodian Zotos, aty ku zbuluan të dhëna kompromentuese për ish zëvendës kryeministit. Më pas prokuroria posaçme në kuadër të hetimeve u drejtua kuvendit me kërkesën për autorizim për arrestimin e Arben Ahmetaj, por ndërsa u mor masa, pra u mor jo vetëm lejan kuvend, por edhe masa e sigurisë arrest me burg për të nga ana e gjykatës posaçme, zoti Ahmetaj u arratis nga vendi dhe tashmë ndodhet në shtetin e Zvicrës sipas të dhënave të bëra publike kohët e fundit. Ai dyshohet që ka patur ose më sa ka favorizuar bosët e inceneratorëve në këtë sipërmarrje dhe ka përfituar prej tyre rryshfet. Prokuroria posaçme është duke vijuar po ashtu hetimet në lidhje me këtë çështje që sigurisht pritet të ketë zhvillime të reja sa i përket edhe personave të tjerë të përfshirë në këtë aferë të madhe korruptive. Ajo çfarë duhet të sqarojë është fakti që zoti Ahmetaj nuk ka akuzë të drejtë për drejtë sa i përket inceneratorëve, por ka përfituar, pra duke qenë në një farë mënyrë një arkitekt në hije i aferës së inceneratorëve, ka përfituar rryshfet sipas prokurorisë posaçme nga ata që konsiderohen si bosët e inceneratorëve. Ndërkohë që nga ana tjetër prokuroria posaçme është duke vijuar në këtë moment hetimet për inceneratorin e Tiranës, ku ka dërguar prapahekurave përfshirë mes të tjerash, pra përveç se ish ministri të mjedisit Lefter Koka, po ashtu në akuzë për inceneratorin e Elbasanit dhe të Firit, është në akuzë edhe për inceneratorin e Tiranës. Hetimet tashmë janë përqendruar tek Bashkia e Tiranës, përfshirë edhe rolin e kryebashkiakut Erion Veliaj. Po Daljana? Mirë Klodit, të falenderoj për të gjitha detajet dhe informacionet që përcollën në studio. Të përshëndes. Faleminderit juve. Vjojmë me informacionet të tjera, Shqipëria është vendi i 7 në Evropë për shkallën e lartë të ndotjes së ajrit që përbën një nga kërcënimet më të mëdha mjedisore duke shkaktuar një në çdo 9 vdekje në mbar botën. Ndotja e ajrit në Shqipëri e kalon 3 fishin e kufirit të vendosur nga OBSH. Mjedisor për shëndetin e njeriut duke shkaktuar një në çdo 9 vdekje në mbar botën. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ndotja e ajrit është përgjegjëse për rreth 7 milion vdekje të parakoshme në botë çdo vit. Ekspozimi ndaj ndotjes së ajrit përkeqëson shumë kushte shëndetësore, duke përfshirë veç të tjerash edhe astmën, kancerin, goditjen në tru dhe sëmundjet e mushkërive. Për më tepër, ekspozimi ndaj niveleve të larta të ndotjes mund të dëmtojë zhvillimin tek fëmijët, duke çuar në probleme të shëndetit mendor dhe komplikime të sëmundjeve ekzistuese, përfshirë diabetin, thuhet në raportin për cilësinë e ajrit për vitin 2023, përpiluar nga një organizatë njohur zvicerane. Nga 7812 qytete të marra në studim, vetëm 9% e tyre plotësonin standardin e OBSH-s, që nivelet mesatare vjetore të ndotësit kryesor PM2.5 të mos kalojnë 5 mikrogram për metër kub. Vendi ynë renditet i 7 në Europë për nivelin e lartë të ndotjes së ajrit, ndërsa në botë renditet i 60. Përqendrimi mesatar vjetor i ndotësit kryesor në Shqipëri është 16.7, duke të kaluar 3 fishin e kufirit të vendosur nga OBSH. Edhe vendet e rajonit nuk paraqiten më mirë. Bosnjë-Hercegovina, Maqedonia e Veriut, Mali i Zi dhe Serbia kryesojnë listën si vendet më të ndotura në Europë. Kosova renditet në vendin e 17.
Në renditjen e kryeqyteteve për nivelin e ndotjes së ajrit, Tirana është në vendin e 51 në botë pas Shkupit dhe Podgoricës, të cilat janë përkatësisht në vendin e 30 dhe 36. Ambasadorja e Francës në Shqipëri, Catherine Suar, në ditën e frankofonis, vizitoi qytetin e Korçës për të diskutuar për projektin e rijetësimit të liceut francez në këtë qytet. Ambasadorja u shpres se ekspertët francez do të vinë në Korçë në muajin qershor të këtij viti, ndërsa projekti pritet të finalizohet në shtator të vitit 2025. Ambasadorja e Francës në Shqipëri, Catherine Seward, zhvilloi një vizitë në qytetin e Korçës së bashku me stafin e saj për të diskutuar për rreth hapave që do të ndiqen për rihapjen e liceut francez në këtë qytet. Ambasadorja u shpreh se kryeministri Rama dhe presidenti Macron kanë pasur bisedime në lidhje me projektin e rijetësimit të liceut francez, duke garantuar se po punohet që të finalizohet brenda vitit 2025. Qui va venir de France spécialement pour travailler ici pendant Jam shumë e gëzuar që jam sot në Korçë dhe besoj se keni kuptuar pse. Në ditën e frankofonisë nuk do të doja të isha diku tjetër, përveç se në Korçë, pasi Korça është frankofonia në Shqipëri. Jam sot këtu për të mbështetur këtë projekt i cili kërkua nga kryeministri juaj Edi Rama. Kryeministri Rama dhe presidenti Macron kanë patur bisedime për krijimin e liceut francez dhe ne shpresojmë që do ta finalizojmë këtë gjë në shtator të vitit 2025. Eksperti francez i cili do të vinë në qershor të këtij viti për të studiuar terrenin, do të mbështetet nga prefektura, që do të sigurojë ndihmën dhe bashkëpunimin e institucioneve në nivel qendror dhe vendor deri në finalizimin e projektit. Vizita ambasadores franceze në qytetin Juglindor u krye në ditën e frankofonisë me arsyetimin se Korça është frankofonia në Shqipëri. Studentët e drejtësisë të Universitetit Luarasi kanë trumfuar në një konkurs kombëtar. Ata u shpallën fitues në garën e debatit mbi temën jo korrupsionit, po demokracisë, organizuar nga Komiteti i Helsinkit. Me votim unanim nga ana e juristëve profesioniste, kazusi i Luarasit u zgjoll si më i miri, gjë që i hap rrugë studentëve për pilotimin e rastit konkret pranë institucioneve kompetente. Fakulteti i Drejtësisë Luarasi ka triumfuar në një konkurs organizuar nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit me mbështetje të qeverisë suedeze. Ekipi i studentëve në udhëheqjen e pedagogëve të Luarasit u shpallën fitues në garë me një tjetër universitet mbi temën jo korrupsionit, po demokracisë. Është një konkurs debati, rrisia e të cilit ishte një kazus nga praktika e cila kishte nevojë për rishikim në mënyrë të përmirësimit të praktikës ligjore. Studentët e Fakultetit të Drejtësisë Universitetit Luarasi treguan jo vetëm njohuritë e tyre të thelluara akademike, por edhe angazhimin e palëkundur në ndërtimin e një shoqërie më të drejtë dhe transparente. Ky konkurs nuk ishte si gjithë tjerët, pasi rasti konkret që ne propozuam në ndryshimet në dynere të caktuara të kodit penal, po dhe me propozimet e juristëve për sa i përket unifikimit të praktikës gjyqësore, do pilotohet me mbështetje të ambasadës suedeze, ku studentët tanë do ketë mundësi që të bëjnë propozimet e tyre në draftime dhe në propozime të ligjeve të ndryshme deri në kuvendin e Shqipërisë. Luarasi prej kohësh një emër suksesin arsimin e lartë, vion të ruaj traditën e titujve në konkurse kombëtare e ndërkombëtare, për mes arritjeve të brezit të ri. Propozimi jonë konkret ishte amendimi i neneve 259 dhe 248, korupcioni pasiv dhe shdurimit e tyrës, dhe ligjit 9029 dhe 2003 për deklarimin e pasurive. Synimi pra i ndryshimit ishte shmangja mbi vendosjes dhe në gjashmërim mbi disneni 259 dhe 248, por gjithashtu edhe gjurmimi i parave të gjatë deklarohen nga në punësit shtetëror. Nuk ishte një debat apo një rast të stimuluar si rastet e tjera kur ne kemi qenë pjesëmarrës, por ishte një rast i cili do të pilotohet në të ardhmen. Pra ne si student do kemi mundësinë që të bëjmë një propozim për hartimin e një projekt ligji dhe zërin do të dëgjohet në instanca më të larta. E rëndësishme për të theksuar ishte se këtë herë ishte një projekt i një natyre të ndryshme nga të tjerët, sepse këtë herë ne patëm mundësim të propozimin të një projekt ligji i cili më pas gjithashtu do edhe të pilotohet. Shpallja fitues në konkursin e debatit të organizuar nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit e çon kazusin e studentëve të drejtësisë të Luarasi drejt një hapi tjetër dhe drejt një të ardhmeje ku drejtësia dhe demokracia nuk cënohen. Ndihmës sekretaria amerikani Birosë ndërkombëtare të narkotikëve dhe çështjeve të zbatimit të ligjit, Todd Robinson, po zhvilloi një vizitë në Kosovë ku është takuar me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani, ndërsa një takim me kryeministrin Kurti nuk është në agjendën e tij.
Ndihmën sekretari amerikan i Byros Ndërkombëtare të Narkotikëve dhe Çështjeve të Zbatimit të Ligjit, Todd Robinson, po zhvillon një vizitë në Kosovë ku është takuar me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani, ndërsa një takim me kryeministrin Kurti nuk është në agjendën e tij. Gjatë një konference për shtyp me zyrtarin e lartë amerikan, Osmani tha se antarësimi i Kosovës në organizatën ndërkombëtare të policisë Interpol është i pamundur pa mbështetjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sipas saj, antarësimi në Interpol do të rriste kapacitetet e Kosovës në mënyrë që institucionet të përmirësonin përgjigjen ndaj krimit. Të vetmit që përfitojnë nga mos antarësimi i Kosovës në Interpol janë kriminalët. Veçanti grupet kriminale transnacionale. Është dëshirë dhe vullneti përbashkët i Kosovës dhe i Shteteve të Bashkuara që ata t'i luftojmë deri në fund dhe pa kompromis. Ndërkaq, ndihmës sekretari Robinson tha se SBA-ja mbështet Kosovën që të përmirësoj strukturat e saj gjyqësore dhe të sigurisë. Fakti që jam këtu për të treguar mbështetjen për atë që po bëni ju, për atë që po bën policia juaj, atë që po bën shërbimet tuaja të sigurisë për qytetarët e thjeshtë të Kosovës. Mesazhi im për ta dhe për të gjithë ju është se SBA-ja është këtu për të mbështetur përpjekjet tuaja për strukturat etike të sigurisë dhe gjyqësore. Ne po punojmë për një Kosovë më të mirë sot. Por po ashtu, po punojmë për një Kosovë më transparente, më të fortë dhe më të sigurt nesër për qytetarët e Kosovës. Robinson shtoi se gjatë vizitës do të takohet me zyrtar nga qeveria dhe nga sektori i drejtësisë, duke mos përmendur një takim të mundshëm me kryeministrin Kurti. Ish kryeministra e Serbisë Ana Brnabić është zgjedhur kryetare e parlamentit të vendit me 153 vota pro nga 150 deputetët që ishin në sallë. Propozimi që Brnabić të zgjidhet kryetare e parlamentit u shoqërua me një debat të ashpër traditor. Ish kryeministra dhe zyrtarja e Partisë Progresive Serbe në pushtet Ana Brnabić është zgjedhur kryetare e parlamentit të Serbisë. Brnabić u votua me 153 vota pro nga 158 deputet që ishin në sallë. Ana Brnabić u propozua nga Partia Progresive Serbe, një parti e cila së bashku me partnerët e saj në listën e saj zgjedhore, ka shumicën prej 129 nga 250 vende në parlament. Propozimi që Brnabić të zgjidhet kryetare e parlamentit u shoqërua me një debat traditor, i cili u karakterizua me ofendime dhe të bërtitura nga deputetët. Gjatë debatit, deputetët e opozitës e kritikuan propozimin e qeverisë për zgjedhjen e Brnabić në krye të parlamentit. Deputeti opozitar nga Lëvizja Kombëtare e Serbisë, Borislav Novaković, tha se kryetaria e parlamentit duhet të jetë moderuar dhe të tregojë gjakftosësi gjatë seancës. Brnabić tha se opozita ka kërkuar nga Parlamenti Evropian të shfuqizojë sovranitetin e Serbisë dhe parlamentit. Ajo tha se Parlamenti Evropian nuk do të jetë mbi parlamentin serb. Më tepër shkurt, Parlamenti Evropian miratoi një rezolutë që kërkon një hetim ndërkombëtar për parregullësitë në zgjedhjet e dhjetorit dhe pezullimin e financave të BE-s për Serbinë në rast se vërtetohet se autoritetet kanë kryer mashtrime zgjedhore. Raportet e organizatave monitoruese vendore dhe ndërkombëtare përfshirë misionin e Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë ose BE tregonin se kishte parregullsi zgjedhore në zgjedhjet e 17 dhjetorit në Serbi. Akuzat e cilat janë hedhur poshtë nga Partia Progresive Serbe në pushtet. Ecim tek me informacionet nga bota. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dërguar një draft rezolutë Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara që bën thirrje për një armë pushim të menjëhershëm të lidhur me lirimin e pengjeve në Rripin e Gazës, tha sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken. Ne qëndrojmë Izraelin në të drejtën e tij për të mbrojtur veten, por në të njëjtën kohë është e domosdoshme të mbështesim civilët në zonat e luftës, tha Blinken. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dërguar një draft rezolut në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, që bën thirrje për një armë pushim të menjëhershëm të lidhur me lirimin e pengjeve në Rripin e Gazës, tha sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken. Deklarata e tij vjen gjatë udhëtimit në Lindjen e Mesme, ku është planifikuar edhe një vizitë në Izrael. Javët e fundit, Washingtoni ka rritur presionin ndaj Izraelit, teksa këmbgulse Hamasi duhet të lirojë menjëherë pengjet e marra gjatë sulmit në jug të Izraelit më shtatëtor. Në fakt, ne kemi një rezolutë që e kemi dërguar para Këshillit të Sigurimit të OKB-s që bën thirrje për armë pushim të menjëhershëm të lidhur me lirimin e pengjeve dhe shpresojmë që çdo shtet do ta mbështesë atë, tha Blinken gjatë vizitës në Arabinë Saudite.
Sigurisht ne qëndrojmë me Izraelin në të drejtën e tij për të mbrojtur veten, por në të njëjtën kohë është e domosdoshme që të qëndrojmë pranë civilëve që gjenden në zona të luftimeve dhe të cilët po vuajnë në mënyrë të tmerrshme. Le t'i bëjmë ata prioritet, pra mbrojtjen e civilëve dhe dërgimin e ndihmës humanitare, u shpreh Blinken. Zyrtarët amerikanë kanë negociuar për një tekst alternativ të rezolutës që kur bllokuan draft rezolutën algjeriane që bënte thirrje për një armë pushim të menjëhershëm në Gaza. Një ditë më herët, Blinken në Arabinë Saudite u takua me krerët shtetëror, ndërsa të enjtën do të qëndrojnë në Egjipt dhe të premten në Izrael. Bashkimi Evropian ka arritur një marrëveshje të përkohshme e cila jep prodhuesve ushqimor Ukrainas qasje pa tarifa në tregun evropian deri në qershor të vitit 2025. Fshinjët e Ukrainës që janë pjesë e BE, Bullgaria, Hungaria, Polonia, Rumania dhe Slovakia janë ankuar si importet bujësore, kanë sjellë shqetësim për prodhuesit e tyre, duke çuar në protesta të fermerëve dhe ndalesa të importeve. Bashkimi Evropian ka arritur një marrëveshje të përkohshme e cila i jep prodhuesve ushqimor Ukrainas qasje pa tarifa në tregun evropian deri në qershor të vitit 2025, por me kufizime të reja në importet e drithrave. Komisioni Evropian propozoi në janar të pezulloj detyrimet dhe kuotat në prodhimin e fermave ukrainase, edhe për një vit tjetër, me një frenim urgjent për shpendët, vezët dhe sheqerin, duke çuar në vendosjen e tarifave nëse importet të kalojnë nivelet mesatare të vitit 2022 dhe 2023. Fshinjët e Ukrainës që janë në Bashkimin Evropian, Bullgaria, Hungaria, Polonia, Rumania dhe Slovakia janë ankuar se importet bujqësore kanë sjellë shqetësim për prodhuesit e tyre, duke çuar në protesta të fermerëve dhe ndalesa të importeve. Madje disa fermer kanë ndërtuar drithrat e ardhur nga Ukraina. Ndërgesat në këto shtete janë rritur pasi nisja e pushtimit rus të Ukrainës pengoi eksportet përmes rrugës tradicionale të detit të zi. Kevi tha se eksportet bujqësore nuk dëmtojnë tregjet në Bashkimin Evropian. Ukraina po ashtu tha se vendimi i BE-s është i pranueshëm. Kjo marrëveshje e përkohshme duhet të miratohet nga Parlamenti Evropian dhe qeveritë e BE-s, dhe vendimi për të ka gjasë të merret në prill. Kompania e miliarderit Elon Musk për vendosjen e mikrochipave në tru shfaqi një pacient për herë të parë në internet duke luajtur shah dhe duke përdorur pikërisht këtë implant truri. Ndërhyrja kirurgjikale ishte shumë e lehtë, tha pacienti 29 vjeçar duke u referuar procedurës së implantimit. My name is Nolan Arbaugh, I'm 29 years old. Kompania implanteve të mikrochipeve në tru Neuralink në pronësi të miliarderit Elon Musk transmetoi drejt për drejt në platformën sociale X një pacient duke luajtur shah në internet, i cili përdorte pikërisht këtë implant truri. 29 vjeçari Nolan Arbaugh, i cili është i paralizuar pas një aksidenti në zhytje, luajti shah në kompjuterin e tij dhe lëvizte kursorin duke përdorur pajisjen Neuralink. Ky pacient shpjegoi se si e kontrollonte mausin në lojë duke përdorur mendimet e tij. Ndërhyrja kirurgjikale ishte shumë e lehtë, tha Arbaugh, duke ju referuar procedurës së implantimit. Unë dola nga spitali një ditë më vonë, nuk kam dëmtime, u shpreh ai. Pacienti në fjalë kishte marrë një implant nga kompania e Musk në janar. Ndërkohë, muajin e kaluar, Reuters raportoi se inspektorët e administratës së ushqimit dhe varnave të SBA-s gjetën probleme me mbajtjen e të dhënave dhe kontrollet e cilësisë për eksperimentet të kafshët në Neuralink të Elon Musk më pak se një muaj pasi kompania tha se nuk ishte lejuar për të testuar implantet e tij të trurit të njerëzit. Neuralink nuk ju përgjigjet her pyetjeve në lidhje me inspektimin e FDA-s. Lana Tirana para dhe pas është ekspozita fotografike që u çel dje në Galerinë e Arteve në Tiranë. Ekspozita Roland Tashos është një guid me foto në Tiranën e para viteve 90 dhe pas transformimit të saj. Fotografi dhe fotoreporteri Roland Tasho çeli një ekspozitë re fotografike në Galerinë e Arteve në Tiranë. Kjo ekspozitë është një guid në kohë në Tiranë ku fotot e lanës, piramidës, pazarit të ri dhe fotot nga transformimi tyre në vite na mundsojnë të kthehemi pas në kohë për të kujtuar disa pamje të kryeqytetit që sot nuk i shohim më. Një përzgjedhje e rrallë nga arkivi Roland Tashos me foto para dhe pas periudhës së tranzicionit është në fokus të ekspozitës së fotografive. Rolandi e ka përshkruar punën e tij si një foto të bukur të shkrepur ndër vite, me ngjyrat e së cilës është punuar gjatë për t'i ndërtuar. Pjesa kryesore ime është këto ngjarjet e 90-91-shit, me të cilën kam hapur një sër ekspozitash edhe
Por e shikoj që kërkesa ose ka interes edhe për këtë periud që kam shpalosur. Roland Tasho nuk është thjesht një fotograf që prej 40 vitesh fikson disa çaste e vende, por fotografia është vetë jeta dhe profesioni i tij. Ai ka dhënë kontribut të rëndësishëm si fotoreporter në revistën Ylli. Roland Tasho njihet për arkivin e tij të pasur me fotografi, sidomos gjatë protestave të dhjetorit të vitit 90, bashkë me të tjera që pasqyrojnë ndryshimet politiko-sociale të Shqipërisë në vazhdim. Ekspozita e fotografit të njohur do të qëndrojë hapur deri në datën 7 prill. Shkëputemi sërish për një hapësirë publicitare. Jemi rikthyer së bashku në këtë hapësirë informative, do të ndjekim tani avokatin e të arrestuarve për vrasjen e Gentian Bekjes. Diskutimi është lidhë me prokurinë dhe kërkesat tona të cilat kishin të bëshin lidhë me provat dhe provat që ne kërkojmë dhe kam gulim të provat që është prova kryesore GPS-i ato mjetit. Ne kërkojmë që GPS-i ato mjetit të merret me një akt ekspertimi dhe të vihet pjesë e fashillit për shitje gjyqësor për të provu nëse ky ato mjet është i njëjtë ato mjet që ka qenë atje apo është ato mjeti që ishte ku pretendon veti pandehuri. Për qëndrimin mbajtjen në sallë apo ka? Asnjëri nuk ka lidhje me mekanizmin e ngjarjes, me veprën penale që akuzohen dhe me ngjarjen që ka ndodhur. Provat që sondi prokuria edhe një herë për të qartësuar avokat, cilat ishin argumentet më të forta mbi të cilat u bazua dhe vendimi i gjykatës. Provat që ka sill prokuria është një pamë filmike, një atomjeti Golf 7 i zi, i cili është krahasues me atomjetin që është pa në vend ngjarje pas djegjes së Land Roverit. Po nëse është ky atomjet, apo s'është ky atomjet, apo është atomjeti i klientit ton, nuk arrit ta provojë prokuria, se ne i kërkojmë atë prokurisë provë para gjykatës të sjellë në formë kërkuar nga ligji, është prova GPS-it. Ku ndodhet ky atomjet? Çfarë trajtori ka përshkruar ky atomjet atë ditë? A ka qenë shtetasi Ilir Beçari brenda këtij automjeti ditën e ngjarjes? Edhe këtë moment nuk arrin ta provojë prokuria, se në atomjet është me gjomatzi. Për sa kohë atomjeti është me gjomatzi, nuk arrin ta provojë se kush është në atomjet. Për sa kohë atomjeti jo nuk është në vendngjarje. Po Beçari ku ka qenë ditën e ngjarjes? Në shtëpi. A ka rritur prokuria? Në shtëpi. Vërtetoi ndonjë konflikt lidhur këtyre personave të arrestuar me viktimën ose Nuk kanë asnjë lloj konflikti, asnjë lloj lidhje me ngjarjen, asnjë mekanizmin e ngjarjes. Asnjë asnjë lloj ngjarje tjetër përsa i përket kësaj. Avokat, cila është lidhja e Ilir Brahimit me shtetasin Ylli Brahja Brahimi, i cili dihet kush është, konsiderohet si një ndër njerëzit të afërm të Ervis Martinajt, pyetja e parë dhe pyetja e dytë. Janë gjetur disa armë në banesën e tij. A ka një akuzë përveç akuzës së vrasjes, a ka një akuzë për mbajtje pa leje ndaj klientit tuaj? Në lidhje me shtetasin Ylli Brahimi, klienti i onë ka çun gjaja. Edhe për këtë fakt, ai nuk jeton më në qytetin ku jetonte më përpara, për shkak se tashmë është e ditur që Ylli Brahimi ka pas dy atentate, i ka shpëtuar dy atentateve dhe duke qenë se janë një fis, ai ka zgjedhur të jetojë në Tiranë, në një zonë rezidenciale, Royal Hills, afër qendrës tregtare tek. Avokat, po lidhje me pyetjen tjetër boni, me kërkesën për GPS-in. Atëherë, çfarë vendosi prokuroria mbasi ju e depozitoi këtë kërkesë në dukat? Për sa i përket GPS-it, për ne është një provë mjaft të fortë në durë tonë. Për sa kohë? Ne do të provojmë se ky automjet nuk ka lëviz në atë aks, në atë interval rrugë, ku mendon se prokuroria ka vajt për të marrë 2 persona, 4 persona apo 20 persona të cilët janë larguar nga vendi i ngjarjes. Po në konkretisht GPS-i e përcakton fare këtë pjesë. Se nëse GPS-i përcakton intervalin rrugor, është aty, nuk ka ku shkon. Edhe ne i kërkojmë ekspert për ta përcaktuar këtë gjë. Të dyshuarët kanë Urdo? A e pranoj prokurorin? Po, e pranoj. Pranoj dhe të bëjë shumë shpet dhe kërku më arrest me burg, a fat, për këtë fakt, se duhet kështë si si prov. Të dyshuar e ndose pa fat? Pa fat. Të dyshuar e qëfar që ndërimi kanë për veprën penalit falsifikimi dokument? Nuk është dokument i falsifikuar, është dokument original si shpretendimi të ati. Pra, kam në shtetësi kosovare. Kam dy në shtetësi, një është kosovare, një shqiptare. Faleminderit nga ju. Po vetë klient. Ndoqë me avokatin e të arrestuarve për vrasjen e Gentian Bekjes, ndërkohë kemi zhvillime të tjera nga gjykata kushtetuese. Kjo e fundit nuk ka legjitimuar pretendimet e cënimit të barazisë përsa i përket pretendimeve që ka pasur zoti Beleri për proceset që nuk kanë qenë të rregullta. Do të lidhemi sërish me kolegen Klodiana Lale për të mësuar më shumë. Klodi, të përshëndes sërish, fjala për ty.
Përshëndetje sërish Daljana, gjykata kushtetuese doli ditën e sotme me vendim sa i përket çështjes të Fredi Belerit, kryetarit të zgjedhur të Bashkisë së Himarës, i cili tashmë është cilësuar fajtor nga gjykata e shkallës së parë pra kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe është dënuar me 2 vite burg për korrupsion në zgjedhje. Gjykata kushtetuese pasi e shqyrtoi çështjen në mbledhjen e gjyqtarëve mbi bazën e dokumentave vendosi ta rrëzoi kërkesën e zotit Beleri dhe konkret Zoti Beleri kërkonte shfuqizimin si të papajtueshëm me kushtetutën të vendimeve të gjykatës së posaçme dhe të gjykatës së posaçme të apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar e po ashtu edhe të kolegjit penal të gjykatës së lartë që kishin vendosur ndaj tij masën e sigurimit arrest me burg në pritje të gjykimit për veprat penale të korrupsionit aktiv në zgjedhje. Fredi Beleri pretendonte se gjatë procesit për vendosjen ndaj tij të masës së sigurimit personal, gjykatat kanë zhvilluar një proces të parregullt ligjor, me anë të të cilit, sipas tij, kanë cënuar të drejtën për të zgjedhur për shkak të kufizimit të lirisë personale, si pasojë vendosjes së masës së sigurisë arrest me burg. Për këtë arsye, ai pretendonte se është vënë në pamundësi të paraqitet personalisht për kryerjen e betimit si kryetari i Bashkisë së Himarës, nga ku kishte rezultuar fitues në garën e zgjedhjeve vendore të 14 maj të vitit 2023. Fredi Beleri po ashtu pretendonte se masa e sigurimit personal arrest me burg ishte vendosur në mënyrë disproporcionale në raport me nevojat e hetimit, duke pretenduar se në rastin konkret ai nuk përbënte asnjë shkak që të mbahej në këtë masë sigurie. Ai po ashtu pretendonte dhe për cënimin e parimit të barazisë përpara ligjit dhe mosdiskriminimit, pasi nuk është trajtuar, sikurse shprehej ai në të njëjtën mënyrë si shtetasit e tjerë, dhe po ashtu, si pas ti, është cënuar prezumimi pafajsis, për shkak se gjykatat e kanë rënduar pozitën e ti. Gjykata kushtetuese, pasi shqyrtoi të gjitha këto pretendime të zotit Beleri, vendosi të rrëzoi kërkesat e ti me këto arsyetime. Në lidhje me pretendimin për kufizimin e lirisë personale në cënim të parimit të proporcionalitetit, gjykata vlersoi me shumicë vota se kufizimi i lirisë personale është vendosur nga gjykatat e zakonshme për një qëllim të ligjshëm dhe është garantimi i mbarvajtjes dhe integritetit procesit penal në ngarkim zotit Beleri, gjykata vlersoi se masa e sigurisë arrest me burg e vendosur ndaj tij nuk duket proporcionale në kontekstin e rrethanave të çështjes. Në lidhje me pretendimin për cënimin e së drejtës për të zgjedhur, gjykata konstatoi se kjo e drejtë shtrihet jo vetëm mbi drejtën për të kandiduar, por edhe mbi të drejtën për të ushtruar funksionin publik të besuar nga zgjedhit. Në këtë kontekst, gjykata vlersoi se vendosja e masës së sigurisë arrest me burg ndaj zotit Beleri pamundson kryerjen e procedurës betimit nga ana e tij si kryetari i zgjedhur i Bashkisë së Himarës dhe përpasoi kjo masë përbën një kufizim të së drejtës së tij për të zgjedhur. Sidoqoftë, duke qenë se gjykata arriti në përfundimin se kufizimi i lirisë personale zotit Beleri është bërë për një qëllim të ligjshëm dhe se kufizimi është proporcional në raport me këtë qëllim, me shumicë votash gjykata arri në përfundimin se nuk gjen cënim të së drejtës së kërkuesit për të zgjedhur. Në lidhje me pretendimin e tjetër të zotit Beleri që lidhet me cënimin e parimit të prezumimit të pafajsisë për shkak të rëndimit të pozitës së zotit Beleri si i pandehur, si rezultati shtimit të argumentave për justifikimin e masës së sigurimit arrest në burg, gjykata vlersoi se përforcimi i arsyetimit nga gjykata më e lartë përsa kohë nuk rëndon masën e sigurimit në ngarkim të pandehurit, nuk përbën rëndim të pozitës së tij. Prandaj, në këtë aspekt gjykata vendosi një zëri që nuk ka cënim të parimit të prezumimit të pafajsisë në rastin e zotit Beleri. Megjithatë, pavarësisht se kërkesat e zotit Beleri janë rrëzuar dhe ai do duhet të përballet me gjykatën e posaçme të apelit sa i përket pretendimeve për akuzat penale për cilat është gjetur fajtor nga gjykata e posaçme, do duhet të pritet vendimi i arsyetuar i gjykatës kushtetuese, sepse mund të ketë pika të cilat mund të shfrytëzohen apo të vendosin disa kufizime se u përket institucioneve për raste të tilla sikurse është rasti i zotit Beleri. Ky është vendimi i shkurtuar dhe vendimarrja e publikuar ditën e sotme nga ana e gjykatës kushtetuese dhe po ta shikosh në pikën e parë të saj, në një farë mënyrë lë të hapur mundësinë që vendosja e masës sigurimit të personal përbën në një farë mënyre një kufizim të së drejtës së tij për të zgjedhur, por nga ana tjetër thotë që kjo masë është proporcionale në raport me masën e sigurisë arrest me burg. Megjithatë, vendimi arsyetuar që sipas ligjit duhet të zbardhet brenda 30 ditësh do të jetë edhe më i qartë sa i përket mënyrës se si gjykata kushtetuese e ka parë këtë çështje. Falenderoj për gjitha detajet e informacioneve që përcollën në studio.
drejta për të mirë. Shkëputem tani për një hapësirë publicitare.